Për shëndetje është i të ndëruar, qeveria e Kosovës i është këthyër për sëri temës o hapjes e urës e ibrit. është Ministri Administrimi të pushtetit lokale Elbert Krasnici, i cili sot pasë mbledhjes qeveris ka thënë se ura në bilumin ibrë duhet hapur dhe se nuk as një arsye që të mbetet e mbyllur. E për të diskutuar për këtë temë në një lidhe direkte, pas pak do të kemi ekspertin e sigurizë dhe kriminalistikës Arbend Dashefci nga Mitrovica. Por, fillëmish lajmet kryesore të ditës, dhe këta e në titut kryesor. Krejë e amiratën agendat e reformave të Kosovës e katër shteteve të tjera të rajonit për planin e rritjes. Kosova dhe tjetë përfituesja më madhe nga kjo paket. Ministri i Krasnigi nuk je pa fatë se kur do të hape dhura i ibrit sot se po presim partnerët ndërkomtar në lidhje me këtë qështje. Kryeministri Kurti krenohet me zhvillimin e Telekomit të Kosovës si pas ti me mbështetjen që i kanë dhenë arritën rritën të nëzirin nga Homnera. Zbardhen përgjigjet e ishë presidentit Hashim Thaci dhe në prokurorisë gjatë dëshmisë së Fadil Gecit në dhomat se specializuara duke i quetur deklarata për konsumë politik. Komisioni Evropian ka bërë hapin kyç për të mundësuar pagesat e para për vendet e Balkanit përëndimor nga plani i rritjes dhe reformave duke miratuar në takimin e 23 të torit agendat e reformave për Kosovën, Shqiprin, Macedonin e Veriut, Malin e Zi dhe Serbin. Komisioni Evropian tha se e mori këtë vendim pasi shtetet antare të bashkimit Evropian kanë pëlqimin e tyra për këto agenda. Bosnia Hercegovina ka mbetur vendi vetëm për të cilin agenda e reformave nuk është miratuar ende. Ky shtet ishte i vetmi që nuk e dorëzoi me kohë agendën e reformave. Plani i rritjes është në vlerë të përgjithshme prej 6 miliardë eurosh, nga të cilat 2 miliardë do të jenë para pa kthim, ndërsa pjesa tjetër do të jetë në formë të kredive të favorshme. Krahasuar për kokë banori, Kosova do tjetë përfituesja me madhe nga kjo paket, pasi shteti do të përfitoj më shumë se 820 milion euro. Miratimi agendave të reformave është përshëndetur edhe nga presidentja e këjes, Ursula von der Leyen. Ministri i Administrimi të pushtetit lokal e Albert Krasni ka thënë se ura mbi lumin i bërë duhet të hapet dhe se nuk as një arsye që të mbetet e mbyllur. A i ka thënë se Kosova është e gachme të hap uren, por se po pretë që edhe partnerët e saj të jenë gati. Me gjithat, Ministri nuk përmendi një datë për hapjen e saj. Ne jemi gati që ura të hapet, s'kemi argument para vetës që na bënd të besojmë se ura zduhet e të hapur po presim edhe partnerët ta në të jenë të gachon për hapin e urës, tha Krasnichi në konferencen për media pas mbledhje së qeveris. Krasnichi po ashtu ka folur për mbyllje e objekteve të strukturave paralele në Kosovë. Ai ka thënë se në Kosovë s'ka asë një vend për institucione paralele dhe se do të mbyllën të gjitha. dy pjesë të qytetit, tashme qytetarët nga veriu kalojnë pjesë. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se Telekomi i Kosovës e gjdo ditë po i modernizon shërbimet e për këtë meritat ja ka lënë qeverisë e udheqë. Në mbledhjen e qeverisë, Kurti shtoj se me mbështetjen që i kanë dhënë kësaj kompanije publike arritën të andzjerin nga humnera e ta udheqin drejt zhvillimit. Telekomi i Kosovës në partneritet me gjigantët teknologjik nga Suedia e Kroacia po i modernizon shërbimet 4G dhe 5G në vendin tonë. Përthuaj po se gjdo dit mund të shihni një nga Telekomi për modernizimin e shërbimeve të valjes në të gjitha komunat përfshir ato veriore si rezultati investimeve të cilat përbëhen, ka thënë kreu i ekzekutivit. Si pas kurtit, zhvillimi i Telekomit ka prodhuar efekte pozitive edhe në sektorin privat. Në mbledhje kurti bëri të ditur se janë në proces të blerjes e objekteve të ambasadave në Itali, Turqi e Kanada. Ministri i Mjedisit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës, Libur Naliu, ka thënë se nuk, do, nuk ka një oftim zyrtarë se po hetohet lidhur me rasin e ambalajuesve. Betimi për drejtësi ka bërë të ditur se Prokuroria ka marrë akt vendim për zgjerim të hetimeve, të kësa Aliu po hetohet për kesh përdorim të detyro zyrtare. Unë s'kam asë një informacion zyrtarë. Të gjitha informatat për zgjerim të hetimeve i ka marrë në media, pa e pasur një vendim zyrtarë s'mon të deklaroj unë e shprej ga dishmërin time që të bashkunoj në zbatim të ligjit. Jam në dispozicion të drejcise zbatimit të ligjit në këtë pik pas një hezitim, ka thina e në një konferencë për media. Ministri ka folur edhe për aksionet e ndërmara këtë vit në mbrojtje të mjedisit. Aliu ka thënë se vetëm gjatë këti viti, task forca e mjedisit ka ndërmarë mbi njëzet aksione, sidomos në pëllumen e po ashtu në përparqe. Ndotës në... Përgjigjet e ish presidentit Hashim Thaci dhe në prokurorisi janë zbardhur gjatë dëshmisë Fadil Gecit në dhomat e specializuara. Antari trupi gjykuës, Gënel Metro, ka ledzuar një dëshmi të ish presidentit Thaci dhe në për zëpësën me të cilën akuzave të gani Gecit dhe regjep se limit se e ka shkruar komunikatën 59 të uqëkës, a i është përgjigjur duke i quajtur deklarata për konsum politikë. Një pjesë e deklaratës së ish presidentit Hashim Thaci dhe në zyrës e prokurorit të specializuar, lidhur me komunikatën 59 dhe vrasjen e Behajdin Halacit, është shpallosur në shqyrtimin kryesor në dhomat e specializuara, ku ka dëshmuar dëshmitari Fadil Gece. Pjetjet nga antari i trupit gjykues me Metroj kanë shpallosur deklarimet e ish presidentit Hashim Thaci, lidhur me komunikatën dhe shdukjen e Halacit. Tha që kishtë thënë se deklarimet që akuzojnë atë për komunikatën 59 e halacin janë të natyrës politike. Zotri tha që thotë se qështja e zotrit halaci është bërë politike dhe është përdorur për motive të caktuara politike dhe qëllimet të caktuara politike nga të njëtjit njërës që janë marë me komunikatën 59. E shihni këtë pjesën dëshmitar, do të vazhdoj më tej që ta keni të gjithë citatin. A thotë që unë jam në djeni që diqka është postuar në internet nga regjep selimi, ja munduar të gjej evidencë të deklaratave të zotrit Selimi, që ka deklaron në kohë të ndryshme me deklarime të ndryshme, por edhe të bashkëpuntorëve të tij politik që kanë bërë adresime politike kundër meje. Si pas deklaratës e ledzuar nga gjyçtari metro, tro, ka folër edhe për intervistimin e regjep Selimit nga organet e drejtsis në Kosovë. Zotri tha që i të këtë thënë, Për të treguar karakterin e zëtri silimi, do të doja t'ju dorëzoja këtë dëshmi sepse ndërlidhet edhe me 59-ën edhe rastin halaci. Zëtri silimi është i lidhur me të dyja sepse, si kur se u tha, a ka bërë deklarata edhe publikisht dhe ju e cituat, por që ndërlidhet edhe me intervistimin e ti me organet e drecis në Kosovë lidhur me zëtri halaci. Në citatet që i ledzoj antari i trupit gjykues, faqit citohet tja këtë dhe një artikull prokuroris ku përfshihet edhe raporti mjekësor psikiatrik për Gani Gecin që u etiketua si të në komunikatën 59 pas vrasje sa abedin regjës. E dëshmitari Fadel Geci i vëlloj i Gani Gecit e akuzoj thacin për publikimin e raportit në media. Si pas ti që limi i thacit ishte tja delegitimante të vëllajnë. Në është Tri vjetë e gjithë bërë. Atë dokument që është ndalume me tëna drejtat e ka morë bi bo publik, kë edhe me gjvlerësue intervjisten që e ka dho ga një gjithë. Po nuk e ka ditë kë që jo fadili vlovi ti që është në shë sitopi. Fadil Geci e ka përmbyllur dëshmin e ti. A i gjatë dëshmisë të ti ka foljur edhe për ndalimin e aktivezve të LDK-s me hdebar dhe e cendesko, Si pas gecit, të dyti kanë thënë se prapa arrestimit të tyre ka qëndruar i akuzuar i thaqe.